përshëndetje nga njeri ushtarit sërish në male. Për momentin jemi të lapidari i vitit 1944 me 26 gusht, një aeroplan me emrin B-24 Amerikan në luftën e ditë botërore, bie në këtë vend, edhe ka patë mrenda 9 persona, 3 shpëtojnë, 6 vdesën. 6 persona që kanë vdekë janë të varosur në kishën edhe lokal Sveta Petka Church Cemetery, ke varezat e Sveta Petkës poshtë, kurse 3 persona që kanë met gjallë nga banorët e fshatit tonë komunës Vratnecës Kamçe, fshatit Kamçe, u kanë ndihmu këtive personave të ushtrisë amerikane. Do të mundohem nga afër ta lexoj edhe në gjuhën angleze edhe në gjuhën maqedone për të dhënë informata më të detajshme. The American bomber B-24 or Love was badly damaged by enemy fire and crashed at Kamçe Peak above the village of Vratnica while returning to its base in Italy from a mission to Romania on August 26, 1944. The people of Vratnica immediately rushed to crash site to help the wounded and save the 3 surviving airmen from capturing by Bulgarian soldiers. The 6 airmen who died, not survived the crash, were buried at the local Sveta Petka Church Cemetery. The remains of the deceased soldiers were transported to the United States after the war. People from Vratnica erected a memorial honoring the courage and ultimate sacrifice for the right of life, liberty and the pursuit of happiness for all the people. Sebepi kësaj ndihmës që ja kanë dhënë banorët e Vratnicës, sot gëzojnë shumë prej tyre pasaporta amerikane, janë në tokat amerikane për arsyen se u kanë ndihmuar këtyve ushtarëve që mos vdesin faktikisht dhe mos binë në dorët e ushtarëve bullgar, se prej fshatit në Prishtin ka qenë Bullgari, prej fshatit në Prishtin ti ke Gjepshisht, në Prishtin Gjepshisht ka kanë Kufimi, ti ke ka kanë Austro-Hungaria.